Strukturat policore që operojnë në durës, veçanërish seksioni për krimin ekonomik dhe financiar në vijim të operacioneve të një pas të zhvilluara muaj të fundit me qëllim goditje në kontrabantimi të naftës që vjen nga Libia e vendjet të tjera, kanë siguruar në vimësi për mes inteligencës informative informacione për një anije me flamur Liban që do të kontrabandonte një sasi të madhe nafte. Bazuar në informacionet, është organizuar në vijim operacioni i koduar embargo, në kuadrë të së cilit është blokuar një anije me flamur Liban e cila kontrabadonte 22.500 ton naft me dokumentacion të falsifikuar që do të, të kontrabandohi në Shqipëri. Nga veprimet e para, dyshohet se kjo nga rkes nafte është marrë nga vendet me embargo për naftën, konkretisht nga Rusia. Ania ishtë nisu nga Azerbajani dhe pretendohet se më pas është nga rkuar me naft në portin e Kalamata në Greqi, nga një anje tjetër me njësasi pre 22.500 ton lënd tjekse naft.